Këtu të shumë Partia Socialiste e Shqipërisë ka shfilluar zgjedhjet për delegatët e Kongresit sipas parimit një anëtar një votë. Procesi për zgjedhjet nisi në orën 8 dhe përfundoi në orën 16, ku 103.056 anëtar të Partisë Socialiste në gjithë vendin u zgjodhën mes 1.496 kandidaturave 706 delegatët e Kongresit. Në të gjithë vendin janë 362 qendra votimi dhe 362 komisionerë që menaxhuan procesin për zgjedhjet e delegatëve të Partisë Socialiste. Risia e këtij procesi ishte dhe votimi elektronik që u testua për herë të parë në këto zgjedhje. Në qytetin e Pogradecit, Partia Socialiste e Shqipërisë gjithashtu zhvilloi në mënyrë të qetë dhe sipas standardeve një anëtar një votë, ku është respektuar mjaft mirë edhe barazia gjinore, procesin për zgjedhjet e Partisë Socialiste në të gjithë vendin për delegatët e Kongresit. Sot votohet një anëtar një votë për delegatët e Kongresit, i cili është organi më i lartë drejtues i Partisë Socialiste. Është një ditë shumë e rëndësishme. Gjithë anëtarët shprehin vullnetin e tyre për përfaqësinë e tyre në këtë kongres. Qyteti dhe bashkia e Pogradecit do të përfaqësohen në kongres me 17 delegatë, 7 janë nga njësia administrative Pogradec dhe njësitë e tjera 10. Në total është numri 17. Janë rreth 2400 anëtarë në listat e Partisë Socialiste. Këtu përfshihet edhe një numër cilët janë në emigracion ose pjesërisht ose në migracion, pra në Tiranë, student. Deri në orën 3 numri i votuesve ka qenë 1381, pra rreth 65% e listës totale të votuesve kanë marrë pjesë në votim deri para një ore. Tashti jemi drejt përfundimit, por siç e patë edhe vetë, ka akoma pjesëmarrës që po vinë, kjo edhe për shkak se mund të kenë qenë në punë, përfundojnë orarin e punës dhe ne do të presim nëse do të kemi akoma pas orës 4 deri në përfundimin e të gjithë votuesve për të shprehur. Më pas, siç e dini, kongresi, gjithë delegatët zgjedhin përfaqësinë e tyre pra anëtar të asamblesë kombëtare, disa janë ad hoc për shkak të detyrës dhe disa të tjerë janë anëtar për shkak të detyrës, siç mund të jenë deputetët apo kryetarët e bashkive apo njerëz të tjerë të zgjedhur, ndërkohë që disa të tjerë votohen nga Kongresi. Gjithashtu, pastaj janë këto organe të cilat zgjedhin dhe kryesinë e partisë deri në përfundimin e këtij procesi pa të riorganizimit të Partisë Socialiste.